The Ekipi programit për komunikim dhe ndërgjegjësim i dhomave të specializuara të Kosovës takohet shpesh me njerëz nga Mbar Kosova për të informuar për gjykatën, për të dëgjuar mendimet e tyre dhe për t'ju përgjigjur pyetjeve që kanë. Sot dëshirojmë të ndajmë me ju disa nga pyetjet që na janë bërë dhe përgjigjet tona. Nëse një i akuzuar shpallet fajtor, si do të përcaktojnë gjukatës e dënimin? The trial panel will take... Trupi gjykues merr parasysh spektrin e dënimeve për veprën penale të parashikuar me ligj në kohën e kryerjes së veprës penale, si dhe të gjitha provat në lidhje me dënimin të paraqitura nga prokuroria, avokatët e të akuzuarit dhe përfaqësuesi i viktimave. Para se gjykatës të marrin vendimin mbi dënimin, si prokurori i specializuar, ashtu dhe mbrojtja, kanë mundësinë të paraqesin informacionin dhe argumentat e tyre në lidhje me dënimin. Say... Gjykatës shqyrtojnë çdo akuzë për të cilën akuzuar i akuzuari i pallur fajtor dhe caktojnë një dënim të njësuar në përputhje me peshën e veprave penale dhe rrethana personale të të akuzuarit. kësaj. Gjykuesit vlerësojnë nëse ekzistojnë rrethana në favor të një dënimi më të rëndë. Këto janë si rrethana rënduese, si për shembull, nëse vepra penale është kryer kundër viktimave veçanërisht të cënueshme ose në mënyrë veçanërisht mizore. Also... Gjithashtu, trupi gjykues merr parasysh edhe rrethanat që përligjin dhënien e një dënimi më të butë, si për shembull, përpjekjet e të akuzuarit për zhdëmtimin e viktimave ose bashkëpunimin e tij me gjykatën. Këto njihen si rrethana lehtësuese. A mund të kundërshtohet një akt gjykim? Kush vendos për këtë? A convicted person. Një person i shpallur fajtor ka të drejtë apeloj si vendimin e gjykimit, ashtu edhe dënimin. Kjo do të thotë se kryetaria e dhomave të specializuara të Kosovës cakton një panel të ri gjykatësish për të rishikuar vendimin e trupit gjykues. Ky panel quhet Paneli i Gjykatës së Apelit. In the appeal of the judge. Në apelin e vet kundër vendimit të gjykimit, personi i shpallur fajtor mund të pretendojë gabime në interpretimin ose zbatimin e ligjit. Ai gjithashtu mund të pretendojë se një fakt nuk është marrë parasysh ose është interpretuar gabimisht, apo mund të apelojë ko ose llojin e dënimit të shqiptuar. During the appeals process. Gjatë procesit të apelit, avokatët e të akuzuarit dhe të prokurorisë kanë mundësin të paracesin argumente dhe tyre ligjore me shkrim në të ashtuquaj të ratë dosje të apelit, si dhe të i përgjigjen dosjes sa apelit të palës kundështare. Gjithashtu, gjykasit mund të vendosin të mbajnë seansa publike të apelit, ku avokatët e të akuzuarit dhe të prokuroris të paracesin gojarisht argumente dhe tyre. The appeals... Paneli i gjukatës e apelit mund të alërë në fuqi, prapsoj, ose ndryshoj vendimin e gjukimit, ose dënimin.